Përshëndetje të gjithëve. Por i takohemi edhe këtë të premten. Në fakt java mbaroi shumë shpejt dhe ka qenë shumë aktive me debate, me diskutime këtu në studio, por në fakt kanë shërbyer edhe për të vënë re të gjithë bashkë pëlqimet që kanë lindur në këtë studio. Në fakt gjatë kësaj jave kemi ndjekur takimin e Fiorelës, takimin e Teas, takimin e Shqipes dhe sot do të shohim se çfarë ka ndodhur në takimin e Anës edhe të Fationit. Përshëndetje Arjon Konomi. Përshëndetje, përshëndetje. Në fakt do të kemi një takim shumë interesant sot. Unë jam shumë kurioz të kuptoj se çka ka ndodhur. Ishte një skenë e tensionuar, e çuditshme dhe shpresoj që tani të sqarohemi dhe për atë gjë. Do sqarohemi absolutisht. Megjithatë Ana që në puntatën e parë të këtij programi tregoi pasionin e saj për gatimin. Madje edhe në atë takimin 4 minutësh këtu në studio i the Fationit që dashuria vjen nga stomaku. Ishte kjo arsye pse ftove që në takimin e parë në shtëpi dhe gatove për të. Po. Ashtu ë? Fation si u ndjeve? Shumë komod, shumë mirë. Mirë, unë nuk dua të humbas më shumë kohë, do doja të shkonim më një herë tek pjesa e parë e takimit të Anës dhe Fationit. Pas ke bërë përgatitjen? Pa normal. Më pëlqen. Mund të ulesh. Po, patjetër, mund t'i lë këtë të. Meqense na pas ka ardhur me verë, duhet ta çosh deri në fund procedurën. Patjetër. Po ç'kemi? Pas ke vështirësi si me hapjen e verës. Po nuk është si jam mësuar shumë me hapjet. Qa, në ngjili? Si kalove, si shpe rruga dhe... Mirë, goqa mirë, qik vapë sot. Por shë mirë në përgjësi. Mund të shërbej. Këtë për dhe tyrë. Mund të shërbej ka me fushën. Falemderit. Dhe mirë se na erdhe. Hajde gëzuar për takimin tonë të parë. Kurse takimet tjera varet në basë të sjelljes. Pikërisht, e në basë të sjelljes të tënde. Normalisht. Reciproke. Që po? Ke përgjera të mi, no? E di ke bërë gjitha? Po, e sa dhe të shumë. Kur du përgjera të mi, të shiojnë. Në takimin tonë të parë, atë në studio, tham që dashuria vjen nga stomaku. Pikërisht pra, ndaj duhet ta provoj ta shikoj. Ne do të shkojë që përgjithësi jo, nuk pi shumë rallë pi alkohol, verë më shumë, sepse pjetë e tjera njërë nuk jo nepis do të fare si pi dozë. Nuk të kuptoj. Jo, nuk më pëlqen. 99.9% të rasteve nuk pi. Po veç verë. Po ardhen edhe femrat, si ke? Se kjo pjesë më intereson mua, si je ti me femrat, si sjellje ajo me femrat? Mund të them me plot gojen, si Macja me Mirë, si Tomi me Jerry. Ndërkohë dhe mund të hasë, sepse... se do ftohem pastaj. Po, pa tjetër, ta provojmë qik qa ke bërë. Mm, provojmë. Ti desh në i halë. Ti menduar ti për mua. Më gjaj mirë, që nga vërtet pasioni jo të ndaj guzhinës, por tani vetëm peshk është gjë e thjeshtë shumë për të bërë. Tani unë nuk do të pyesem nga festër ty, se do vihet ty, se ta kemi parë. Erdha unë.
Bro. Okay. Pastaj në çfarë ishte ato gjitha kartat e mia në fillim? Çoqtuar sa. Ne kemi mbrapa. Kjo ishte pjesa e parë e takimit. Arjan, çdo më thuash? Është një takim i këndshëm deri tani. Të dy janë televiziv, janë shumë të bukur për t'u parë dhe biseda midis tyre më pëlqeu, por ka një gjë që nuk më pëlqen dhe vërejtë gjitha djemtë. E vura rreth me Vlanin, me Fiorelën që kur mori për të pirë, për të ngrënë, nuk e pyeti atë se çfarë dëshironte. Edhe jo, Ana duket si tipika e femrave shqiptare që duhet vi burri në shtëpi dhe ta gjej tavolinën shtruar. Do prisja që të dy të gatuanin bashkë, të lozin atje duke grir kastravecin, duke qëruar patate, duke pastruar peshkun. Do ishte edhe më asaj sa do kishte edhe më mirësi për të bërë. Tani ç'është kjo vajtje atje? Ishte takimi jonë i parë. Tavolina e shtruar. Sa sa prisja me këmbë të mbarë, mos tani se me spaçë në fillim. Po për besoj do të jesh shumë më tepër për të luajtur duke gatuar vetë aty të dy në kuzhinë. Sova verën me vete. Aq më tepër Ana me atë me veshjen që ishte si te 9 javë gjysmë, si e kam të dhënë tjetër. Por fationin e pash pak kështu të përumbur, aty. Jo, po ti si u ndje vetë njëherë? Realisht. Por momentin e parë që e pe Anën me atë veshje, se të gjithë vëna bëri përshtypje tani atë veshje. Ç'së të bëri fare? Normale, më bëri përshtypje. Po, thashë na vuri në sikletë. Por që realisht jam ndjer shumë mirë me takimin me Anën. Dhe për pjesën që tha Arjani, ishte vetëm takimi jonë i parë. Ne s'u bën çift tani të gatuajmë apo të pëlqeu gatimi Anës. Shumë pafund. Po, pres gjëra të tjera. Unë në një farë mënyrë e gatsmova Anën, sepse realisht peshku ishte shumë i mirë, po ishte diçka e thjeshtë, më shumë si një ngack tavolinë aty në atë pjesë. Por ajo që ishte për me dashur për ty. Tani takimin e radhës, me që më ngacmë dhe çika Arjani, nëse do kemi takim të dytë me Anën, do shpalosë vlerë. Do e ftoj të gatuaj unë për Anën. Po Gledi. Diçka asi gjë do me thënë e zakonshme, diçka do me thënë në përëndra, shisha e verës në dorë, Ana veshja, do me thënë gjdo gjë pikë pyëtja, asi gjë mos, nuk më tregoj asi gjë kjo video, do me thënë gjdo gjë mu duk fake. Ku e dhe fake në aty dhjo? Jam plotësish në dakë. Ku e pa fake në të lakë? Fake ose jo është një gjë që pritet për të pasur. Unë vetëm një kishë, Andi. Pjesën e Fationit është një gjë që e kam vënë re edhe në studio, po që e pash edhe tek takimi me Anën. Ky sikletoset shumë shpejt, edhe në momentet që sikletoset, ja kputi të qeshme, edhe nuk pret që personi tjetër që kanë krah ta kapi batutën, ku e tha ky, vetëm hedh kunja dhe nuk e di se ku do dalim ato. Jo, jo, jo. Unë pres dhe batutën. E kam pritur, por është mënyra ime se si e pres. Po çfarë batuta ja një kohë? Çfarë do t'i thuash Kledit, që thot nuk pash asnjë gjë në atë takim, ishte totalisht fake. Me sa kuptoj unë ka nevojë për syze. Kështu që ka që kam për të thënë, s'kam asgjë tjetër. Unë thjesht ke nevojë për një çështje. Ç'është kjo? Pa lidhje. Për çfarë syze? Nuk e pa asgjë. Po ti ku nuk e minimale, jam kurioz në takimin e dytë, takimi i parë, ajo lloj veshje, shisha e verës takimi i dytë, çfarë mund të jetë? Ku mund të jetë? E kuptoj. Gjelet për të parë. Ishte duket sigurt, duket sigurt një çështje simbolike, mora një. Kledi po përpiqet thoshte, duket sigurt ju e keni planifikuar në mënyrë private. Duket sigurt e keni planifikuar në mënyrë private dhe dëshironi ta shfaqni tek publiku sikur ndodhi një takim romantik. Këtë përpiqet të thotë Kledi. Ku e pjeti planifikimin aty? Por ai pyeti kish për ty. Bëj një pyetje anë, sa më të kanë ndërsa ama pëlqejnë duat të ngelen ku ka patur shumë edhe njerëz në fakt që mendojnë që ju të dy njiheni që më parë. Normalisht. Se ju të dy jeni një orë këtu. Po. Po ndoshta kjo kimia që keni treguar në një person një fakt jo. Sa do i vogël, sa do modest që tregoj që ne të dy jemi një. Nuk besoj që ta nifen jashtë sepse vreja qartë që ky sa herë që është përballë Anës, besoj se është komplet në botë tjetër. Për ty, po Ana, kishe një përmendim, një pyetje kishe për ty. Ty, të duket gjë normale që një takim para njohje ta presësh një mashkull me bullë veshje? Po pse, më fal, çfarë duket? Sepse isha në shtëpi dhe unë nuk do vesh gjuk. Çfarë mesazhi do vi? Jo, jo, më fal. Çfarë mesazhi? Çfarë impakti? Kërkon ti që t'japësh këtë ideal. Ishte thjesht një këmish. Po mira, do të shoh. Jo, më bëj jam tani. Unë pse po sulmoni këtë pjesë? Jo, do ta përfundoj këtë. Do të mos e lani do fare. Çfarë do vesh gjithmonë? Jo, më fal. Po pra kishte një këmish, ishte shumë e zbulur. Jo, shumë zeft ishte në shtëpi. Po pra ishte takimi i parë, më burr. Po pra, nuk kemi një takim të parë. Falni sekond, në një takim të parë me një femër, me një djalë, nuk mund të prezantohesh një veshje të tillë siç ishte Ana. Po do të thotë ti doli me rrobë kishan atje po na kanë për veshje. Ai ishte shumë mirë. Nuk shoh pak, nuk shoh shikoj. Ishte veshje. Shtëpi do të jesh me rrobë kishan. Shtëpi do të jesh më komod. Kështu dhe po na thua tani pjesën kot pa lidhje. Ishte takim një orë.
Ke të drejtë thot Ana, duhet isha pa gjë fare. Po, jam dakord. Herë se do të dimë bikini. Po në momentin që është shkia, në momentin që është shkia, në shtëpi nuk gatuhet me xhup. Pikërisht, normalisht në video të tilla do të më thonë no comment. Ishte një prezantim jo. Ne po embullojmë pak po shkojmë me vllaj. Ai ishte normalisht. Ju të dy se po dëgjoj nga këta të dy bora gjithkohon, ha. Po kjo pjesë u bë pak për gallat. Do të thonë duhet ta pyes mbas i gat përgatitimin, a u ndrua ula? Do ta shohim ose kemi edhe dy pjesë të tjera. Okay, do të them vati deri në këtë situatë si çfarë foshte që ta të pyetje. Po po, a u la se mos të bëni ndonjëherë peshk nga gatimin e peshkut. Takimi i parë normalisht do të jetë shumë serioz. Serioz, shumë serioz. Edhe i pyetë kishë për Fationin. Edhe unë kisha një pyetje për Fationin Bora. Ajo që kanë bërë përshtypje shumë te Fationi, që u treguai guximshëm, të thot tjetra Fation jam me tre vëllezër në shtëpi dhe ti shkosh me aq guxim dhe me aq, nuk e di domethënë, bravo të qof për këtë pjesë. Domethënë, besoj se ky cikleti nuk e besoj ke pas vetëm nga ana, por pse këtu do të bësh rolin e showmanit. Kuptoj se do të bësh që s'ke komplekse, e mbështes Andin që tha ti e para Anës, tu prej gjunjën, atu prej nga emocionat, atu prej se mos kishe frikë se mos vini vëllezërit e Anës të. Shiko. E do ta marr përgjigjen nga ty. Do kisha dëshirë që vëllezërit e Anës edhe mamaja e Anës të ishte në shtëpi, ti takoja, ti bëja miq. Kaq kanë për të thënë. Do martohesh direkt. Jo, thjesht ti bëja miq. Ata kanë qenë martuar me fëmijë dhe kur janë puna janë ndarë dhe kanë mbetur miq. Kështu që do kisha shumë dëshirë. Takimin e parë kjo s'ka lidhje fare, ti ke vajta kushana. Domethënë unë thjesht të ngacmova, tash mos bie prej nga fëmijët kaq shumë. Ose masak, mund të bëni fjetë bora për të. Do thash, thjesht shumë guxim kisha, tash ti do kisha çështë guximi. Derisa Ana, më dëgjoj çik, derisa Ana ka ardhur në këtë emision, besoj se vëllezrit janë aq europian dhe kanë lejuar dhe besoj se ja kanë dhënë të gjithë të drejtën të veprojë si ti do qefi asaj. Është shumë i privilegjuar me takimin me Anën. Edhe do kisha shumë dëshirë t'i takoja edhe vëllezërit e Anës. Me kënaqësi Fatim, po nuk ndodhen në Shqipëri asnjëri. Kur të vjen. Që s'është normali herë me i taku. Ç'është kjo? Që ndaqet fëmijë. Jo, jo, thjesht si mish, as tim tep. Se ç'a bëhet pastaj midis me edhe Anës? Është tjetër gjë. Është tjetër gjë. Unë me Anën jam thjesht në një njohje, jam absolutisht i hapur për të gjitha ato. Do më heqë korrektë nga ti. Por nuk bëhet shumë takim para shua Fatim. Unë i ktheva përgjigje çunit. Mirë, po ja do të them edhe unë. Po të ishin, po të ishin vëllezër aty, do i takoja dhe kaq. Por ani ti ke kishë për thjesht, thjesht një thjesht vëlla, thjesht një korrektë kam gati, një korrektë kam. Tani çfarë bëni mua bete kod, më falni. Jo, po të ishin vëllezër, do mos të ishin vëllezër. Ata ishin lënë një takim, ajo po e prisën me vëllezër e me motra, pa motra aty në shtëpi. Besoj se ishin vetë një. Takimi i organizuar që kishte lënë do shkonin. Ata nuk kishte ndonjë gjë të fshehtë aty, nëse kuptoj Marisin çfarë. Po çuni që bëri këtë për me këtë gjë. Ti Fation herë tjetër merr një këmishë më të shkurtër që ta ketë Ana në mas saj se ishte shumë e madhe. Do ta mendoj. Okej. Sa maçani hallin e vlezërve të këmishës, të veshjes, po merrni me gjëra që për mua janë asgjë. Ja, më normale për ty, këtë e kemi kuptuar, kështu që nuk është se është një gjë. Po për dersa janë normale, ju ushtrohet të tashë mbaj të të bën. Si ti kesh bebe? Kurv veshja. Okej, sa ta kushet e fjalën për për ty është në rregull. Nuk të bën me vlan. Ore, ti mëso të sillesh në takimet e tua, mos u merr me takimin tim. Shumë mirë me takimet e mia. Unë kam ngjësi një gardhi ti përpara një femre si sorrit ti më. Po, pra, i vajti çadra në kokë sa u sa ka tu gota ti mbreti. Ne ishim një femër që flisë për një femër tjetër. Ishim një femër flisë për një femër tjetër. Mos u merr me. Mami më fol për një tjetër. Mami më fol për një tjetër se sa të kesh turp me atë që ke përballë më. Skam turp, skam turp, s'është çështje turpi ajo. Nuk është çështje turpi. Ti po shikoje peshkun që ke frikë me taku, me shikun femrën përballë. E pash dhe femrën, po se ke parë me vëmendje ti merr lotë kishe mendje që është përshëndetur. Dashur me tani vetëm në fillimin e. Ku do shkoj? Ti shikoj herë vajzën ti bësh komplimenta sa bukur që ke vesh. Është mënyra ime. Ço mënyrë ke ti? Vetëm me atë dhe atë për ti. Atëherë do dalësh beqar nga këtu vllajim. Po tani edhe s'ke presi, më vash. Nëse vetëm një këshill domethënë, nuk është turp të kesh turp, ë? Unë thashë që nuk është turp. Domethënë nëse ke turp, kjo tregon që ti je njëri domethënë, përveç asaj të shohur, ke edhe jetë ti njëri. Ti me pak fjalë ke hartur për të marr pak atë vëmendje dhe futesh kot si pyk. Jo, jo, po jam çu shumë me ajo gatë. Po ti po futesh si pyk o vaj. Jo, un po ndihmoj në këtë rast. Ti ke mikrofonin ti çunit se flet kot. Ku shet me fonin ishte mikrofoni me ishte vetë jo. Jo, është mbrojtja jo. Jo, do të thotë se kemi se para takimit. Dëgjoj vet çfarë thot. Çfarë ti them unë aty? Ai tash ka mendimin e vet, duhet ta respektosh. Mirë, do doja të dëgjoja në fakt edhe mendimet e vajzave, por vetëm pas pak do kalojmë publicitet edhe do vazhdojmë diskutimin këtu.